E pëlqeva që këtë qeren, shumë e fort qonka. Po si, E na, e thot, kjo qerja është shumë e fort. Tamam. E kin, pi Zvicre ka erdh. Pi Zvicre. Kush e ka vozit? Ajo pjaka. Ajo pjaka. Pjaka e ka vozit. Po. Plus servis ja kam bo gumat ke automobil verk. Si ishte Ah, automobil verk. në Zvicër. Tamam. Servis e ka bo ke automobil verku. Bliat, qerja duhet të jetë 150 kol. Tamam. I kam vëndu një qip e kam bo 200 kol. Cepatën, qerja, shumë e fortë është. Tamam. E ne, te e pëlqen, te e lavdron, ta lavdron, ta lavdron qerën. Po si. Hajde vlla, ta nezim, ta bëjmë një kruk. Ta ke nezën ate, si zakonisht, qeret Maqedoni të përdortat janë pi 170.000 njerë 192.000 kilometra. Pjasisht për mi 200.000 sun Nuk gjosh, shkon. na, sun gjosh, ndër 170 ekziston mundësia, ama për mi 192 nuk ka. E ne kjo e fortë, në 192.400. çka nuk i kisha ditë. Vim, po unë atë shkojsh në Zvicër, Po si. ke automobil verku. Po. Kishu që jo. Po, E ne i thu, e, e bjita një qere në Gostivar, shumë ma lavdroj, shumë qerje merë ishte. E na e tap, ta e fejtën kompjuter ta shofe atë. Thot, ka dale vë vlla, unë kur e mora, kur e shetëm këtë qerën, kur ishte këto, kjo ishte 850.000 kilometra. Si u bo kjo 172.000 kilometra? E ne te, në atë moment e dikton se Dalla Vergjiu të ka rejt te, për interes personal.